Miqtë dashur të Pasdite në Top Channel, mirë se erdhët. I ftuar i parë i Pasdite në Top Channel për ditën e sotme është një nga aktorët më të mirë të skenës dhe filmit shqiptar. Dhe vjen një ditë, nëntori i dytë, gëzoja e vjetër, malet me bler i mbuluar, shi në plazh, e shumë tituj filmash dhe pjesësh teatrale, na kujtojnë pikërisht Viktor Zhustin, i cili ndodhet sot në Pasdite në Top Channel me ne. Mirë se erdhët. Mirëse vini gjithë. Ju faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që pranuat të uleni në koltukun e Pasdite në Top Channel. Çe mirë ju solli në Tiranë. Se me sa di unë ju e ndani jetën midis Tiranës dhe Athinës, nëse jam kapur. Ne greqisim përgjithësi ju Athinës. Ne greqisim përgjithësi. Po një nga aktorët e çfaqes pati një problem shëndetësor dhe u detyrua të largohej. Kështu që kolegja ime Luli Hoxha edhe Laert Vasili, me të cilët kemi bërë dhe çfaqen kush të solli dorën tinën, më thirën që të mund të plotësoj këtë vend që u krijua. Është roli babait në dramën Zonja me Kamelje të Aleksandër Dyma Birit. Ky ishte edhe shkaku i ardhjes në Tiranë, në këtë sebepi, si shtoni ju gjirokastritët. Ju keni qëndruar në Gjirokastër për disa vite? Kam qëndruar shumë kohë në Gjirokastër, atje bëra një pjesë të shkollës fillore, pastaj kur mbarova institutin, më quam përsëri në Gjirokastër për 7 vjetë dhe që nga i moment u shkëput çdo lidhje me të. Unë datë përfundimisht, drejtori i qendrës kulturore në Mosgabohem? Apo? Në fillim regjizori i shtëpisë së kulturës, pastaj aktori i estradës, pastaj aktor në teatr, derisa më në fund u largova. Ju keni lindur në Greqi? Po. Dhe keni jetuar aty deri në çfarë moshë? Deri në moshën 3 vjeç. A, dhe më thënë nuk keni kujtime që t'i bani më. Jo, nga jo periude herët, nga është shumë e hershme për të mund, që të mund të arshivoja. Pasaj ngjarjet që ndodhe në Shqipëri kur erdha, ishin te për të bujshme dhe të papritura me njërës të pa njërë, që duhet i njihja, duhet i pranonja, si prinder, njërës të afrë, kështu që ata mbetën në kujtesën ti me që nga jo ko. Si e kujtoni fëmjërinë në Shqipëri? Fëmirja ime filloi në Korç, sepse atje jeton të Xhaxhaj, të cilët më dërgoj i matë. Nga Korça nuk mbaj mend shumë gjëra, mbaj mend vetëm që klasën e parë dhe të dytë fillore kam bërë tek mësojnëtorja e parë shqipe. Shok që mbaj mend në atë periudhë, më voni takova sepse u bën aktor, Zhanizi Qishti, të regjizorët Piro Milkani, ishin shok të lagjestime në atë periudhë. Po, u shkëputa nga Korça edhe deri këtu mbet, nuk pata më asnjë kontakt me të, përveç periudhës kur shkonim ose për xhirime ose për shfaqje më vonë. U vendosa në Gjirokastër. Gjirokastra është periudha që kam jetuar më pak se çdo qytet tjetër. Megjithatë, nuk e di pse, ndofta nga origjina, sepse babai im ka qenë nga Gjirokastra, e ndjej veten shumë gjirokastrit. Jo në zakone se sa i rritur atje, duke kaluar një pjesë fëmiris atje, pastaj në periodën e teatrit, të shkollës fillore, të tjera, të tjera. Gjirokastra pastaj është një qytet i magjishëm që është si puna të themi që hynë edhe sa më shumë futesh aq më tepër të mbeten këmbët atje. Njerëzit e veçantë që ishin në Gjirokastër duket sikur nuk ishin njerëz, po ishin si heronj që të dalin nga librat e Ismailit, nga legjendat, kështu që kam shumë kujtime nga Gjirokastra dhe prandaj kur e ndjej veten se jam prej andej. Shtëpia e Zhustit është akoma pikë referimi në qytet? Është, në lagjen Varosh, po. Është shtëpia e Zhustit. Takohemi afër shtëpisë së Zhustit. Po. Kështu që siç ndjeni ju shumë gjirokastrit edhe Gjirokastra ju ndjen juve shumë djalë të vet. Megjithatë, kush ju formësoi ju si artist? Korça, Gjirokastra, babai, ngjarjet? Kam përshtypjen Gjirokastra. Gjirokastra sepse i vogël siç isha atje u krijua një okazion. Kishte ardhur Prokop Mima në periudhë në Gjirokastër për të vënë një çfaqe, ishte në estradë në Gjirokastër, kërkoi një djalë rrugaç, me që unë isha ja asaj kategorie kështu me llastikë. Djalë prap, më mirë. I
prap, tani në estradishin rogaqa ta, sepse duheshin, duheshin stigmatizuar, duheshin kritikuar ata lloj fëmijësh, që me lastika, pinin cigare, kjo është më te përse prapësia, është një shkallë më lartë. Kështu që ma besuan mua atë rol. Ky ka qenë roli i parë? Ky është roli i parë. Prokopi, një figurë ndritur edhe te për e respektuar, propozoi që të shkonja në shkollë, vajte në lice artistik, marova liceon, në institut, edhe pastaj filloi të rokulliset jeta artistike, si të themi, karriera. Cili është roli, pas këti roli të parë, që të thuash, roli fëmijës së prapë, cili është roli tjetër, pak më serios, si rritur, që juve ju ka ngelur në kujtes? Po, pastaj, është, në çfaqjen e diplomës kam bërë Osvaldin nga Hijet e Ibsenit, në liceun artistik, në çfaqjen e diplomës në institut kam bërë Petër Petrusin nga Dashuria e Tillë e Pavel Kohutit, pastaj filluan rolet në teatr, në kinema, po nuk... Ne do të shohim bashkë një kronik për të parë një përmbledhje të gjithë roleve tuaja dhe kush është Viktor Zhusti dhe kthehemi pastaj në studio. Por më fali se u trazova, e u aprisha dasmën. Mos më thuaj mua të fjalë, se prishish me nure. Me trashëgime, e liri popullit. A më të lumë të goja. Ashtu dhe. Si janë shokët? O po mirë jeni, Luandej si jeni ja. Mirë, është li Luandej. Mezi ju arrita. Shterana solle. Delegatët e Pekinit erdhen me mua. Kavaja do ta ngresh sot flamurin. Grekët edhe sërbët po nguten shumë. Përveç kësaj, të gjitha hanet janë ndaluar të bujtin Ismaili Qemalin dhe t'indrojnë kuajt. Ka një urdhër arrestimi për ju. Duhet të ndrojmë rrugët i bie manës së detit. Do të lodhemi ca më shumë, po... Lëm, që këto fshatare që do të aprinë. E pas ke këdhirë kështu? Po që të bëjë, do ato legate? Do me thëmë po nisesh, ha? Ti e dim që ka. Mos bëra gabime dhe që pyta? Po kemi një javë që po bisedojmë, si kur po ikin fund botës. Jenci, kujtim, pje ka fërë sa mos të tërë. Vëjmë më njës? Jo, nuk më hajë. Kushtet i kemi, po mund të prishen, po të vifë mija tjetër. Piro të lutën fol pak me kësimin. Unë nuk i thash do të mbrëmë se si më vinte. Ndryshet i shok e ke, pas e dy bura jeni, e? Përse shqetsojsh ka që shumë? Po si të mos shqetsojsh? Po mos ngullë këm koti e di që unë nuk i thejmë as gëzimit as njërjo tjetër. Urdro. A, shoku baki. Që shko telepati kështu? Unë më në dorë projekt planin dhe marje suaj, ju më merë një telefonin. Sa e thonë kujto qenin, bëj gati shkopin. Do më thonë në këtë rast të shkopi jeni ju. Jo, ne e themi ndryshe këtë proverb. Kujto mikun dhe bëj gati petanikun. Ta gjetën strofën qira ta gjetën. Ti e gjetën se Zenoni nuk e gjente dot. E o si e kotë gjatë të arti, jam i se në erdhe. Jam i se gjetëm. Pajte ulluni, rrini ca. Bashki mani zajretën? E mo që i zbarë dhe më ti, a i shok ngushtë. E njërë mollët edhe rakim, për patate të strekin të duen. A ma laf. Ne me patate jemi rritur. Kushti me patate? Pa. Ty t'ka majtur Zenoni me qumësht dalandyshe. Për vete po. Ama për ty që ku lajt atë ka rgjuar qimet e kokës gjithë sa të bëzorin drit. A dhe me këdaj unë pas kam të ndur derën? Jo. Po ti je i mëndjes, kjo ishi kraut. Ku përna shpije kështë? Ja sa të shikojmë pak të apartamentet e reja. Pse do të marrë shqyve e këtuti? Ndoshta. E që arkitekt që kemi. Shiko që koridorit ngushta. Këtu të merët fryma.
As nuk është respektuar fare tradita. Që tradit? Tradita populore e qardakve. Kur po shihnim bashk kronikën me fragmente nga filmat tuaj, ju më thatë në një moment që filmi Malet me Blerim Buluar ju pëlqente shumë, e kishte shumë për zemër. Akoma e pëlqej atë film. Përse? Kam përshtypjen që është roli më i plot që kam. Nga ana tjetër është një film i menduar fort mirë dhe i xhiruar bukur. Ka një dramaturgji të plot, ka një konflikt që është real dhe i besueshëm. Është një film që ndoshta për luftën është larg çdo lloj skematizmi me cilën është trajtuar tema e luftës dhe e pas luftës. Po përse përket regjizorit që ju ka ngelur në kujtes për një punë të shkëlqyer me ju, po edhe me filmin, me produktin? Dimitër Anagnosti. Dimitër Anagnosti. Është ai që ka bërë këtë film, edhe pastaj filmat të tjerë që ishin vërtet tepër të suksesshëm. Po partnerja më e mirë që ke pasur në film? Si t'ju them. Me frikën se mos i ngelet çeti ndonjërs. Jo, të gjitha kanë qenë aktore shumë të mirë. Qoftë Ylka, qoftë Raimonda Bulku, qoftë Violeta Dede, e cila nuk jeton më, edhe partneret e tjera. Shumë aktore të mira kanë qenë. Edhe janë vërtet aktoret që kanë bërë ose filma, ose janë akoma që mbajnë teatrin edhe kineman shqiptare. Së fundi është hapur një debat përse përket filmave të realizuar në kohën e komunizmit, për të mos i transmetuar më, ose për të bërë diçka me ta, sepse kanë shumë doza skematizmi ndoshta, ose doza të asaj periudhe. Si mendoni, a kanë vlera ato përse përket kinematografi? Unë kam përshtypjen që nuk mund të ndalosh një ushqim i cili konsumohet në mënyrë tepër të shëndetshme nga njerëzit. Edhe atje në kafe, duke ndejtur, dikush më takoi dhe më tha që e mbaj mend atë filmin. Dhe përmendi një nga filmat. Njerëz të rinj, njerëz që ndoshta janë 25-30 vjeç, të cilët ose lindën në periudhën kur ndodhën transformimet rrënjësore në Shqipëri, ose ishin tepër fëmijë dhe akoma i shikojnë edhe i komentojnë filmat e asaj periudhe. Nuk mund t'i ndalosh dot ato. Nuk është pjesë e historisë, është pjesë e kujtesës, është pjesë e botës së brendshme të një populli, nuk mund t'i ndalosh dot. Çdo, më duket, qoftë i nxituar, qoftë edhe një çik i qëllimshëm ky lloj diskutimi, të ndalohen filmat e asaj periudhe. Film apo teatr, ku ndihet më mirë Viktor Justin? Teatri më pëlqen shumë. Teatri më pëlqen shumë. Në teatr ndihem më mirë. Po pse ndiheni më mirë? Je më shumë aktor në teatr? Jo, më profesionist? Jo vetëm për atë fakt, po e para, koha e përgatitjes një roli në teatr është krejt ndryshe edhe si proces, dhe e dyta është ketë të bësh me një marrëdhënie të gjallë të cilën mund ta përmirësosh nga çfaqja në çfaqje. Një marrëdhënie dhe një rol, një figurë artistike e cila krijohet në studio, krijohet në pranitë spektatorit, krijohet nga marrëdhënia me kolegët dhe që verifikohet çdo natë. Në film ajo që bëhet mbetet dhe shpeshherë kur shikoj filmat, rolet që kam bërë, ata që kam bërë, kam vërejtje, kam sugjerime, kam pakënaqësira. Do të ndryshoje? Po, shumë gjëra do desha të ndryshoja nga ato që kam bërë. Shumë gjëra do desha të ndryshoja. Kurse në teatr e kam në dorë të ndryshoj. Nga vërejtjen, nga sugjerimet e kolegëve, nga shënimet e kritikës. Shumë gjëra kam në dorë të ndryshoj edhe vërtet të ndryshoj. Cili është roli që ke më shumë për zemër në teatr? Dhe në çdo lloj rolesh ju ndiheni vetvetja, ndiheni më komod. Për shembull, këtu keni babain, te Dama me Kamelje. Po, këtu kam babain. Se di tash, se vetë di sepse rolet janë edhe ata kanë moshën e tyre. Tjetër gjë është Alberi, tjetër është kush ka frikë nga Virginia Woolf, tjetër është babai këtu. Të gjitha, do me thënë, ashtu si kurse ecën mosha e aktorit, ashtu si kurse aktori piqet përsos mjetet i ti shprese, thellohet në artin e vetë, ashtu edhe rolet kanë këtë loj historie, kanë këtë loj rrugëtimi, që çdo rol është një piket në rrugën artistike që bën një aktor.
shojmë bashk një, me që ishim të Alberi, shojmë bashk një insert nga Shi në Plazh. E shkur ta drejtojmë dhe mendjen tënde tek një vajzë, ndoshta edhe ti edhe ne, ku i dihet, mund të përputhemi në shije. Po, po, po. Ja e treta, fol tani. Kjo është. Ah, jo, më falni një. Cila është? E njohun ose e njoha? E një të ketë thënë apo ja? Një, do të thënë një pak. Po ne do të përpiqim ta njohësh akoma më mirë. Po. Milu, a çu për jetës? Po jeta më i vajzë, Milu, a çu bëri vetë tani urua? Po. Jo, më mirë që të tha mamaja, po është të vajzë me këmëshme. Nuk dishtë të them, daj. Vetëm se ti daj më mbërthen mua me ca argumente që nuk kam nga të luaj. Po të mbërthen daj u atë keqen, nëna, po të mbërthen daj u atë shpirtin, nëna, së të mbërthen. Po, atë keqen. Mirë, do të mendojem për këtë rast. Mendo tani. Tani? E, tani. Po pse tani, pse ngu tani? Nesër ju këthej përgjigje. Nesër dhe ma? Po nesër, pse? Nesër dhe? Dhe po mirë, nesër. Nesër, nesër të keqen. Jo, nesër, nesër. Nesër të keqen. Ha? O, që ke kështë? Në qëfar ka, që do të ke djali? Jo, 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 po. Duhet të ri prap një natë pa gjumë, sa. Ma raftë pika, ma, mo zeno po një natë pa gjumë. E di që shumë njerës ende ju identifikojnë me Alberin? Eshtë një roli bërë, përdu, 35 vjetë, 20 vjetë më parë. Eshtë një punë te pre kujdesme, regjizorit Gzim Kame dhe ka shumë kujtime brënda për brënda, është miku, kolegu i unë cili nuk jeton më Agim Shuke. Partnerët e tjerë, Mimika Luca, Vera Zhej, Robert Nrenika, Birqe Hasko. Aktor të shkëlqyer, duhet të thënë. Ajo është një pjesë e historisë dhe një pjesë e jotë son në Institutin e Lartë të Arteve në atë periudhë, Universiteti i Arteve sot. Një punë e lidhur midis pedagogëve dhe studentëve, sepse atë jo angazhua dhe Elvira Diamanti, e cila ka qenë studente në atë periudhë. Unë pyeta dhe regjizorin Gzim Kame, kure kësha një ditë në studion e Pazitën Top Channel, ka pasur puthje poshtë qadrës apo jo? Ajo ullje qadrës është një intriga, jo kështu që... Shume guzimshme për kohën. Ne kemi një tjetër moment interpretimi me Vera Zhein, nga mësuesi letërsis, nga ka pëlqyrë shumë. Çfaqe bukur shumë ajo. Shumë çfaqe e mirë. Hajde të gjohë dhe pala të vjerë. Jo, po ti në qepe ti. Ma asur qepa dhe asur në gjitha, më lera atësën, po s'po përqëndrojmë do t'jesë. Unë, po ri, po ti të mbaq me shëndit. Në regull, do të mbaq, në regull. E të mbaq. E diti që unë nga më kërkuar veç kojnë malë t'kuq? Vaj, si se di. E po ta di shmirë dhe, edhe si do t'vi puna të drejtën do t'a mbroj. Nuk ishe sa bukur e mbrojti. Do 10 shokuraki për djarin. Kështu thua zotë ote? 15, 20. A, s'ka ashtu. Po pse gjotë të gjendë? Nuk do të mëzim dhe gjumin atën. E po i ke fringo po gjumat një në majtë marit dvër 5, a e gjashtë asatë të taj kalimin. Të madhit, hapi u, djale. O, mama. Dë gjohë, mës folë shumë se këshu si fletit pak naqurit flasin. O, e pak naqur jam e ty. Ty dhe me të tjetërën që ke bërë më kejkë se vetën. Rria, sëri qupa që hengër të mort, jasë kur s'ka bërë vaki gjifare. Se këto romanet i bënd të bukur ati mordial, për këto të tjera të? Humba meno je, i humbër fare. A, dëgjo virë, dëgjo virë. Të kam në vënd të nënës, por nuk lejoj të fyesh në shpitime. Ashtu? Ashtu! Oh. Sa i ri ka qenë aktori e si sa i ri, sa të rinë keni qenë të gjithë, edhe Elvira, duke e njëta trup aktorës, si të shi në plash, pak e shumë. Ishim pedagog në atë periodë, në Institutin e Arteve dhe teatri i të rinjve, ose teatri që kryoj regjizori, miku, kolegu, edhe pedagogu ju në ndëruar kujtim sfaj vogli, bënda një sërë qfaqës të cilat mbetë në kujtesën e njerëzve. Paraqit e shirë në festivalet e teatrove, edhe zini një vënd në deri sepse ishte një pun tepër e kujdeshme dhe e punuar me shumë dashuri nga pedagogët edhe nga studentët një kohësisht. Ju kanë ngelur diçka peng nga ajo kohë? Diçka e paralizuar? Do një rol që do donit ta kishit? Nuk e di, unë kam kaluar 20 vjetë si pedagog në Institutin e Arteve dhe them që ajo ka qenë periuda më e bukur krijuese e jetësime. Pavarësisht se ajo periud më dham pak mundësi për të qenë në skenë edhe në ekran,
ishte periudha që më plotsoi më tepër si njeri edhe si aktor. Kam dhënë mësim për 20 vjet me studentët, po më shumë kam mësuar prej tyre se sa unë ju mësova atyre. Puna e veçantë me çdo subjekt, puna e veçantë me materiale të shumta, kalimi nga një proces në tjetrin, kalimi teknik, psikologjik, kalimi dhe puna me shumë autor, ka qenë një shkollë e vërtet për mua. Studentët nuk e di se çfarë përshtypje mund të kenë, nuk e di se çfarë imazhi kanë mbetur nga për pedagogun e tyre, po unë ruaj kujtimet më të mira nga ajo periudhë. Si do të duket ky brezi i aktorëve të rinj sot? Kam i distyra aktorë shumë të mirë. Po, pak mundësira kanë në skenë, sepse tashti më edhe çfaqet janë më të kufizuara se në atë periudhë, kështu që e kanë shumë të vështirë sot. E kanë shumë të vështirë që të dalin mbi ujë. Megjithatë njerëzit vazhdojnë të thonë që si brezi atyre aktorëve, brezi juaj e më parë. Kjo është thënë gjithmonë. Do të kaloj shumë kohë dhe të thonë si brezi këtyre, kupton? Brezi jon ishte i parë, pastaj thanë për brezin e Ndriçim Çepës, tani flasim për brezin e aktorëve të rinj. Është kjo kshu vin këto. Roli i fundit në një film me metrazh të gjatë ishte në filmin Delegacioni me regji të Bujar Alimanit. Po, ishte një skenar i Artan Minerollit, i cili ndroi jetë dhe nuk mundi ta realizonte dot, dhe familja e atij regjisori dhe skenaristit ja besuan Bujar Alimanit. Kam përshtypjen që ishte një punë tepër e favorshme, për të cilin unë regjisorit i shpreh me njohjen më të thellë. Është një rol i vështirë që e besoj, është një punë në të cilën bashkëpunova me aktor te për të nderuar, Ndriçim Xhepën, Xhevdet Ferin, Kasëm Hoxhën, edhe një sër të tjerë, edhe shtypjet e deri tani ishme për filmin janë mjaft shpresëdhënse. Bujar Alimani për mua është shpresa e kinematografisë shqiptare, është një njeri cili me filmin e parë vajti në festivalin e Berlinit, me filmin e dytë të tij vajti në Karlovy Vary, uroj të shkoj edhe më lart. Të ecë mirë edhe ky film dhe besoj që mirë do të ecë. Është një kthim në një rol në film pas sa kohësh? Domethënë, sa kohë munges ta luajë? Pas një seriali televiziv që bëra 2 vjet më parë, kupton, një film i plot në kinema kisha shumë kohë për ta bërë. Dhe kam përshtypjen që është një rol që më duhej. Tani se çka kam bërë, se çka më dhan më ato, do të gjykoj kritika, spektatori, edhe më të mirën, pa tjetër. Uroj. Pse jo? Uroj. Ne do të vazhdojmë të flasim në pjesën e dytë të emisionit dhe për Damën me Kamelje, ku ju keni rolin e babait, por edhe për marrëdhënien tuaj me regjisorin e re Luli Hoxha, por shkojmë në publicitet dhe pastaj kthehemi në studio.